Banorët e Dugajinit të ngritën të ditë më parë në një protest për herë të dytë brënda pak ditëve për të kërkuar në dërtimin e rrugës që lisë shkodrën me njësit vendore, pultë, shoshë dhe shalë të kësaj krahina. Pas protestës, përfajsues të grupit organizator zhvillua një takim fillimisht në prefekturën e qarkut shkodrë. Të pranishëm në takimin e prefektes Majlinda Angoni me përfajsin e protestuesve, ishin edhe Ministrja a Shtetit Elisa Spiropali, Deputeti Socialist Benet Beci, si dhe Drejtori i Fondit Shqiptar të Zhvillimit, Dretana Goli. Ndonë se rruga është në inventarën e bashkis Shkodër, Fondi Shqiptar i Zhvillimit me financimin e qeveris ka bërë të mundur hartimin e projektit teknik. Kostoja e realizimit të këti investimi madhor, po negociohet si pjesë e paketave të financimit të donatorëve ndërë në kuadrë të një program i zhvillimi për Alpet dhe rajonin e Shkodrës shkruan Spiro Pali. Ndërko një reagim pas takimit me banorët e Dugajinit, bërja dhe deputeti socialist Benet Beci, i cili pritë që në zgjedet vendore të 14 majt, të jetë kandidati pësos për kretar bashkia. Së bashku me Ministren Elisa Spiropali, prefektin Malinda Angoni dhe drejtorin e përgjithshëm të Fundit Shqiptar Zhvillimit, Drita Nagolli, organizuam një takim me një përfaqësi grupit organizator të protestës për rrugën e Dugagjinit. Përsëritëm edhe një herë angazhimin në mbështetje të kërkesës së tyre të, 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 të drejtë dhe diskutuam hapat e ndërmarrë deri tani. Megjithse rruga është në inventarin e bashkisë Fondi Shqiptar i Zhvillimit, me financimin e qeverisë shqiptare ka bërë të mundur hartimin e projektit teknik, prezantimin e projektit dhe diskutimin rreth alternativave të gjurmës së rrugës, do zhvillohet një akim të zgjeruar në filim të prilit. Kostoja e konsideruash me ndërtimi të kësaj rrugë, po negociot si pjesë e paketave të financimi të donatorve ndërkomtar në kuadrë të një programi të madhë zhvillimi për rajonin e shkodrës, shkryuan deputeti Beci. Pas takimit në prefektur, përfajsia organizatorve të protestës për rrugën e Dukagjinit, kanë zhvilluar një takime dhe me kretarin e bashkis Shkoder Bar Spahia. Spahia thot se mbështet plotësish nismën e banorve të Dukagjinit, duke thënë se projekti për këto rrugu lagati nga qeveria Berisha, por që ju ndryshua destinacioni qilimisht dhe me këshdashje nga qeveria Rama. Si që kam shprejur në qëndrime publike, më bështes plotësisht nismën dhe dojem kra banorve të dugajinit për të kërkuar me ngull më realizimin e investimit, që fatkecisht si dhe cirtareve të shtetit pa u zbatuar si projekt për e 10 vitesh. U lagati nga qeveria Zodit Berisha si projekti dhe fondi për zbatimin e ti, po që ju ndryshua destinacionit qëllimisht dhe me keq nga qeveria Rama. Bashkia Shkodrë do të vazhdoj të realizoj dhe të rrimin e saj të mirë mbajtje si që ka bërë sot për te i vështirësive dhe problematikave që paracitën për shkaktoj specifikave që ka zona dashur në asë një moment të përfshi këtë qështje në vorbulat politike. I kërkoj qeverisë shqiptare thjeshtë të zbatoj projektin e hartuar vide më parë dhe të anisi nevoj emergjente këtë investim që nuk do të vënoj të përkthejet në zhvillim për kredit zonën shkruan spahia. Banorët e Dukagjinit shprejnë të vendosur për të vazhduar protestat dhe në plotësimin e kërkesës së tyre për ndërtimin e rrugës.